Shtetet e bashkuara u përpoqin që të vendosin valutat si prioritetin e zgjidhjes së luftës tregtare me Kinën, duke ushtruar presion ndaj Pekinit që të përshpejtojë reformat ekonomike. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kinës premtoi këtë javë që të mbajë yuanin të stabilizuar në takimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore në Indonezi. Deklaratat e guvernatorit erdhën paralelisht me thirrjet e Fondit Monetar Ndërkombëtar për të shmangur zhvlerësimet e valutës në mënyrë që të fitohet avantazh tregtar. Kina do të vazhdojë të lejojë tregun që të ketë rolin kryesor në kursin e shkëmbimit. Ne nuk do të angazhoemi në zhvlerësimin e juanit dhe nuk do të përdorim atës si një mjetë për të fituar luftën trektare të guvernatori. Sekretari i thesarit në shtetet e bashkuara, Steve Mnyshin, tha se si pas zyrtarve kinez, zhvlerësimi juanit nuk është në interes të kinës. Ne duham të sigurohemi që zhvlerësimi juanit nuk po përdoret për qëllime konkurua shmërije në trekti, tha Mnyshin. Valuta kineze ka rënë me 8% kundër dolarit amerikan që prej fundit të muajt pril duke prekur 6.9 në sesionin e fundit trektar.